Mbretërinë e fundit pa konkurrencë ka marrë nga Spitali Universitar Obstetrik Ginekologjik Mbretëresha Geraldine për blerje aparature mjekësore. Bëhet fjalë për Ilda Tërshanën me emrin e së cilës lidhen disa kompani farmaceutike që përlajnë para publike në Shqipëri, ndërkohë që rrënjët e tyre po përfundojnë në offshore. Krahas përfaqësimit të disa kompanive, Ilda Tërshana është pronare me 80% e kompanisë MSE, më parë me emrin Ashlar Group, me objekt eksport-import dhe shitje të pajisjeve mjekësore. Ndonse pa eksperiencë, pasi kompania është themeluar në shtator të 2018-s, Ilda Tërshana ka arritur të marrë 10 tendera të dyshim nga Ministria e Shëndetësisë dhe degët e saj. Arsyet se pse Ilda Tërshana duhet jetë objekti SPAK janë 4. Së pari, Ilda Tërshana është përfaqësuese dhe nyja lidhëse e disa kompanive që përfundojnë në parajsa fiskale, atje ku fshihen paratë e korrupsionit me tendera. Së dyti, Ilda Tërshana i merr tenderat përmes procedurave të dyshimta dhe me risk të lartë korrupsioni, pa konkurrencë ose duke përjashtuar të gjithë konkurrentët e tjerë. Së treti, kompania MSE, deri kur Ilda Tërshana bleu 80% e aksioneve në tetor të vitit 2020 me rreth 40.000 euro, kishte marrë vetëm një tender nga Ministria e Shëndetësisë. Së katërti, Ilda Tërshana i merr tenderat në sektorin e shëndetësisë me ofertë fituese pothuajse sa fondi i limit. Të katër këta tregues ngren dyshime të forta për një lidhje klienteliste të zonjës Ilda Tërshana me zyrtarët e korruptuar të shëndetësisë. Në spitalin e Elbasanit ka marrë një tender me flamur të kuq me vlerë 110 milion lek, ku janë skualifikuar të gjitha kompanitë pjesëmarrëse në garë. Në spitalin e Vlorës ka marrë një tender me vlerë 96 milion lek pa konkurrencë. Në spitalin e Lezhës ka marrë një tender me vlerë 325 milion lek, ndërkohë që fondi limit ishte 320 milion lek. Po kush janë ujqirët e tenderave që fshihen pas Ilda Tërshanës? Në duart e kujt përfundojnë paratë e tenderave, cilat janë fijet e saj deri në parajsat fiskale? Detajet në vijim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.